Jam në këtë qast në studio me gazetarin e MCN Televizion, Denis Dyrnjaja. Denis, faleminderit shumë që jam me mua. Përshëndetje, faleminderit Lore. E pritshme për ty? E pritshme për ne, ne kemi diskutuar këtë gjë. Natyrisht që ajo që bën një farë lloj lajmi sot është se si do të reagonte Berisha në lidhje me këtë kërkesë të SPAK-ut. Madje ishte një pikpyetje e madhe pse SPAK-u nuk po vepron në bazë të procedurës që duhet ndiqej për mos paraqitjen, si çdo shtetas i Republikës së Shqipërisë. Nëse dikush nuk paraqitet, sipas asaj kërkese që vendos prokuroria dhe gjykata gjithashtu, natyrisht masa vjen edhe shtrëngohet. Kështu që natyrshëm pritej kjo masë e re e kërkuar nga prokuroria e posaçme. Do e votoj në kuvend arrestimin tim. Po, sepse nuk ka një rrug tjetër. Praktikisht, tani nuk Berisha... Nuk ka ma alibi, neni 73? Tani Berisha është i çarmatosur, politikisht, të paktën, deri në këtë moment që flasim, kështu që e vetmja mënyrë për të shfaqur i relaksuar dhe i pa kompleksuar ndaj kësaj mase të sigurie, është ky qëndrim që po mban. Tani Berisha është futur realisht në lojën dhe sfidën e vërtet politike, por edhe ligjore. Ky është momenti kur fillon realisht sfida e tij. Besoj që duhet të jetë në stres të jashtëzakonshëm psikologjik, edhe pse nuk e reflektoi sot gjatë... Se këtë doja të thoja, duke parë konferencat të tijat, sot është hera ndoshta e vetme që i ka thënë gazetarëve, mos zgjatemi shumë tani me këtë temë dhe e ka mbyllur pak më herët. Po është shumë e kuptueshme tani në situatë të tillë, se s'mund të bëjmë. Çdo kush do ishte. Çdo kush pra do ishte. Fakti që ai pranoi të përgjigjej disa pyetjeve, në fakt është edhe për tu vlerësuar. Në një kuptim mendoj se duke njohur politikanët shqiptar, shumica prej tyre do e eliminonin fare thuajse një konferencë sot. Ki parasysh që është Berisha dhe karakteri i tij përballë publikut, ëh, pra është Berisha nga njëri krah, karakteri i tij dhe këtu po shikon publiku se si do sillet. Denis, duke përfituar nga njohuritë tua në juridiksion. Marrim hap pas hapi të gjithë vetëm faqe që kemi. Atëre, do sigurisht do kem nevojë për ndihmën tënde në pjesën thelpsore të saj, po për të bërë objekt, një objekt. Po, tek objekti që është pika më kryesore. Kërkesa është në formë zyrtare dhe unë her pasere do duhet ta ritheksoj në fakt i gjithë dokumentacioni. Kjo është faqja e parë, por i gjithë dokumentacioni është përgatitur nga dy prokurorët e çështjes, Enkeleda Millonaj dhe Arben Kraja. Zoti Altin Dumani e ka miratuar në rolin e kreut të institucionit dhe ka firmosur dhe ka bërë dërgesën në formë zyrtare në kuvend, por i gjithë dokumenti është përgatitur nga dy prokurorët e çështjes. Tani, Denis, vijojmë. Lënda, kërkesë për dhënien e autorizimit për heqjen, tani, më shpjego pak, arrestimin / heqjen e lirisë, pse nuk është e vendosur? Sepse, parashikimi që bëhet në këtë terminologji është si pas kodit procedurës penale në raport me kushtetutën. Pra, vendoset ai sleshi gjithmonë edhe në nenin për katës, duket se është 279, mos gaboj. Po. Është heqje lirie me arrest me burg ose arrest shtëpiak, pra lidhza ose është ky sleshi në fakt në këtë rast. Në kolegu Eni Ferati po më thoshte ka një kleçk në të gjithë këtë, sepse sleshi e ka lënë evaziv që ta vendos kuvendin nëse faktet në gjithë të dosje janë për arrest ose, me burg. Pra, sleshi është ose, pra është kjo ose kjo mas siguri. Kjo është dokumenti. Po, tani është, shiko, prokuroria kërkon heqjen e imunitetit. Pastaj është në çmimin e saj të vendos se cila do të jetë masa që do të ndërmarrë. Duke pasur parasysh moshën e zotit Berisha, ai mbrohet nga kjo gjë dhe kalon arrest shtëpie i gjithë dokumentacionit. Praktikisht po flas unë. Praktikisht duhet të jetë arresti shtëpisë sipas gjithë gjasave që do ndodhin. Edhe prokurorisë kanë përshtypjen, nuk i intereson që të çojë Berishën në burg sepse provat i ka, pra ama nuk. Ama këtu e kanë evazive, nuk ka thënë arrest shtëpie. Tani thash edhe një herë, këtu fillon loja e drejtësisë. Kjo është një lojë tani. Kjo është një lojë shau dhe Berisha e ka kuptuar që është në pozitë të vështirë. Sot po. Deklarimi që un jam i gatshëm në çdo moment të shkoj para prokurorisë. Nëse plotësohet kushtetuta, kam qenë i gatshëm që të shkoj po. Në 73 e kuptova kushtetutën jo Sali Berishën. Tregon që tani më nuk ka sfidë ndaj drejtësisë. Tani Denis, këtu dua të nis, për të bërë sqarimin se nuk dua të kaloj në nene e gjithçka që ndoshta publiku se kupton. Ideja teknike. Është dy kërkesat e para në momentin që u morë dhe vendimi për dhëndrin e tij dhe zotin Fatmir Bektashi. Ideja ishte dy masat e kërkuara ndaj Berishës, detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe gjithashtu
ndalim i daljes jashtë shtetit. Pra heqja e pasaportës, tani, si e themi ndryshe. E sillim në vëmendje, Eni tha, 6 nëntor, 20 nëntor dhe 4 dhjetor, tre datat kur Berisha nuk u parashit. Bën që SPAK-u të kërkoj ndryshim të masës, shtrëngim të saj. Me shumë vones, po. Se do të ndodhte që në ditën e parë nuk u parashit? Po, patjetër që po. Patjetër që po. Se mendova mos ka diçka konkrete që duhet të jetë tre numri. Tjetër, në momentin që ti nuk paraqitesh përballë institucionit që kërkon, absolutisht po, sepse ti mund në atë moment mund dyshosh se je arratisur. Mund të jesh duke u arratisur, mund të jesh ndoshta mund të kesh bërë vetvrasje etj etj, janë një sër momentesh që lidhen me personin. Ndaj paraqitesh që ti tregosh që je prezent ndaj institucionit që të kërkon në paraqitje. Kështu që praktikisht duhet ishte zbatuar që në rastin e parë, por keni parasysh që jemi para precedenteve që nuk ka ndodhur kurrë në historinë e Shqipërisë. Merret Regjia kujdes me kufjen, ju lutem. Të merret ish kryeministri në akuz, është ose ish presidenti i Republikës, është herë e parë që vjen në këtë rast edhe pse ka qenë Fatos Nano si precedent. Do ta sillen vëmendje. Por në rrethanat edhe e krijuara pas reformës së drejtësisë. Pas objektit që ka SPAK-u, pra gjykata speciale dhe SPAK-u kanë objekt zyrtar dhe lart për t'i hetuar për korrupsion. Pra jemi në këto kushte. Kurse Fatos Nano është marrë në kushte tjera, në rrethana tjera të përballjes me ligjin edhe ishte një objekt politik. Të lutem, mund të bëjmë së bashku mendimin tënde një po themi rezume për mbledhje hap pas hapi se çfarë ndodh në këto çaste. Mbërriti në kuvend kjo. Shqyrtohet nga byroja e mandateve, nga këshilli i mandateve, okay. Kalon pastaj për shqyrtim për votim në seancë. Pra, është këshilli i mandateve që shqyrton kërkesën, mund të ketë një ballafaqim, sepse këtu qëndrojmë tani. Okay. Te këshilli i mandateve që është e parashikuar, më tregoi Eksola Sheu që të zgjas 2 javë, por shpeshherë ndodh e përshpejtuar. Siç ndodhi në rastin e zotit Arben Ahmeta, exact. I cili u përfaqësua nga avokatët e tij dhe aty mbërriti Altin Dumani për t'i kthyer përgjigje. Po pse ka një ballafaqim? Mund të ketë ballafaqim të Arben Krajës në këtë rast dhe kam bindje që do e kërkojnë ballafaqimin para me dy prokurorët. Pala mbrojtëse, patjetër. Është shikoj, pala që bën kërkesën është e detyruar të jap shpjegime pse e bën këtë kërkesë. Dhe kuvendi, para se të marri vendimin, duhet jetë koshient për çfarë po e heq këtë mandat. Pavarësisht se ne kemi diskutuar, kemi stërë diskutuar dhe gjithë e din. Por nga pikpame procedurale, kjo etap mund të zaurohet dhe pala mbrojtëse është në të drejtën e saj të kërkoj për çfarë po bën pra, gjitha mund të ndodhë për fundit të këtij viti. Pa tjetër që po, mund ndodhi që në këto momente, po nuk e di varet se si reagon në strateginë e saj pala mbrojtëse. Berisha, pra, praktikë, Berisha. Të përkojnë ko avokatët, të Gjokutaj, po. Ata e vendosin strategjin se si do lëvizin në këtë... Juridikisht e kuptuam.